Të dashur miq, mirëmëngjesi, mirë se vini në panorama e mëngjesit. E nisim së bashku këtë mëngjes duke i uruar një mëngjes sa më të këndshëm. Ta nisni atë në familjet tuaja me sa më shumë gëzim, qetësi për të qenë një e martë sa më e këndshme. Kemi lënë pas nisjen e javës të hënën, e cila absolutisht është më e vrullshme se çdo ditë tjetër, duke pretenduar të kthejmë përgjigje të gjitha atyre që nuk u kthyem dot gjatë fundjavës, për të hapur emailet, për të kontrolluar punët që kemi për të bërë. Ndaj, le të jemi në këtë ditë të dytë të javës, edhe më të qetë dhe më të riorganizuar. Do të jemi së bashku deri në orën 9:30 me të gjitha rubrikat e panorama e mëngjesit. Ora shënon 7:31 minuta dhe ne e nisim kështu me mua këtu në studio, por edhe me të gjithë ju që jeni duke na ndjekur dhe për të bërë edhe pjesë e programit të mëngjesit në Panorama Televizion. Keni një hapësirë të dedikuar me telefonatat tuaja. Dhe sot kemi zgjedhur një temë e cila kam përshtypjen do të ketë shumë persona qoftë pro, por edhe kundër, sepse gjithmonë kur flitet për paranë, për lekët, ka gjithmonë njerëz që thonë paraja nuk e blen lumturinë. Ka të tjerë që thonë paraja po e blen lumturinë në të gjitha format. Njerëzit janë më të lumtur, ata mund të blejnë çfarë duan, ata mund të kenë çfarë duan. Nga ana tjetër ka njerëz që thonë, ndoshta edhe me të drejtë, paraja nuk e blen lumturinë. Mund të kesh para, por nuk kesh shëndetin. Edhe shumë e shumë argumente të tjera që ndoshta ne do t'i diskutojmë së bashku këtu në studio. Ka qenë Akademia e Shkencave Ndërkombëtare që ka bërë një hulumtim dhe thotë që sa më shumë të ardhurat të fitojnë njerëzit, aq më të lumtur janë ata. Pra, paraja e blen lumturinë. Pse ky konstatim? Pse njerëzit mendojnë që paraja e blen lumturinë? A kemi nevojë ndaj sigurisë të ardhurave, pra njerëzit të cilët nuk kanë një punë, nuk kanë të ardhurat të mjaftueshme, mund të ndjehen të pasigurt, mund të kenë një jetë e cila nuk ju siguron gjërat më minimale që ata kanë. Pra, a jemi të drejtë në këtë konstatim sipas Akademisë së Shkencave? A e blen paraja lumturinë tonë të përditshme? A e blen ajo shëndetin? A e blen ajo gëzimin tonë? A e blen ajo miqësinë? Gjithçka që ne na rrethon në jetën e përditshme, a mund të bëj çdo gjë paraja e ka atë fuqi? E diskutojmë së bashku në të dy numrat tanë të telefonit. Ju mund të telefononi edhe në numrin fix, por edhe në numrin tjetër në WhatsApp. Ju mund të dërgoni aty edhe mesazhe, siç në fakt e bëni vazhdimisht. Por për postën më së ditës, jeni të lirë të telefononi dhe për çdo shqetësim tjetër që ju mund të keni gjatë ditës tuaj, për gjithçka që mund të dëshironi ta trajtoni së bashku në programin e mëngjesit, që më pas ndoshta edhe mund të ndiqet si një çështje edhe nga gazetarët e tjerë në redaksin tonë, kështu që ndihuni të lirë në çdo moment për të telefonuar dhe për të qenë pjesë e programit. Për ta rikujtuar, fokusi kryesor absolutisht është tema e mëngjesit. Ju mund të telefononi për të dhënë opinionin tuaj, a e blen paraja lumturinë? Cili është gjykimi juaj, si e mendoni pikërisht këtë rezultat që ka dalë nga Akademia e Shkencave? Erpasere, kjo akademi bën studime të ndryshme që bën kampionime me njerëz të ndryshëm dhe më pas del dhe në rezultate dhe absolutisht personat që ka marrë në kampionim dhe kampioni është burimi i sigurt dhe është e vërtet që njerëzit mendojnë që paraja e blen lumturinë, kështu që këtu jemi për ta diskutuar së bashku. Mund telefononi, mund të thoni edhe të kundërtën, mund bini edhe dakord, do të thonë është gjithmonë në zgjedhjen tuaj se çfarë mendimi keni për temën e ditës. Ne në fakt si çdo ditë tjetër, edhe sot do ta nisim fillimisht me Shtypin e ditës dhe më pas do të vazhdojmë me telefonatat tuaja dhe të gjitha rubrikat e tjera të programit Panorama e Mëngjesit. Jemi fillimisht me gazetën Panorama me titujt kryesor. Unaza e madhe, shpronësimet, lista me emrat e pronarëve që përfitojnë. Gjeni materialin e plot në faqet 16 dhe 17 të gazetës Panorama. Ndryshuan rezultatin e 14 majit, koalicioni Bashk Fitojmë, akuza për manipulim me votat e burgut, shifrat në KQZ, në faqen 2 dhe në faqen 3. Inceneratori Koka dhe Blako e Dervishi në Gjysh kërkojnë gjykim të shkurtuar në faqen 9. Familjarët e Rustemajt kishte këmbë e dhëmbë të thyrë në faqen 8. Ndërsa jemi me opinionet e ditës, protestat, humbja e opozitës dhe kundër revolucioni parandalues nga Pëllumbnako në faqen 21. Ndërsa në faqen 20 vazhdojmë me një tjetër opinion nga Ergys Mërtiri, një monument për qenin e spaçit. Pra jemi
me titujt nga Gazeta Panorama, spak e lënë Burg Belerin, ministri grek kërkon shpjegime, gjatçka i përket drejtësisë në faqen 4. Manovra e nverit me të motrën para se t'i vriste të shoqin Bahri Omarin, parije këtë e ka në dorë Koçi Zoza. Dhe një tjetër lajmë në faqen 14, dasma prallore vajzës e Tom Doshit me 100 milule, tëftuar VIP edhe Luizi me Kjarën. Këto ishin lajmet nga Gazeta Panorama, ju e gjeni gazetën në çdo pikëshitje të gazetave në vënd, ndërsa ne do të vazhdojmë me Gazetën Shqiptare me të tjerë tituj, manipulim votash, opozita, PS-ja fitoi masivisht në burgje, shifrat në KQZ, kandidatët e PS-së votuan nga të dënuarit në të gjithë vendin, në Rogozhin, me Molla 92 vota, Hoxha vetëm 12 vota. Shifrat në burgun e Peshinit, PS-ja mori 119 vota, kandidati BF vetëm 9 vota. Jemi me opinionet e ditës nga Ben Andoni, të mirë në statistikat e zgjedhjeve të dobët me njerëzit dhe analistin politik. Ben Andoni në pas pak do të kemi edhe në studio për një koment pas zgjedhjeve. Ndërsa në fashën 19 nga Bajram Begaj, Shqipëria ndryshe eksportuese stabiliteti në rajon. Vazhdojmë në fashën 4, jurikim Amerikanët dhe Shqiptarët, krah për krah dikur të ndarë sot aleatë të NATO-s. Rama, një faqe e re e historisë sonë, për herë të dytë Shqipëria pret sot stërvitjen më të madhe ushtarake në Europë, Defender Europe 2023. Vazhdojmë në faqen 3, djalit i janë thyer këmbët, familjarët e Jani Rustemit protest para Ministrisë së Drejtësisë, u dhënua nga policia të zbardhet e vërteta. Do të shkojmë në faqen 6, Ministri grek ngret çështjen e Fredi Belerit, gjatçka pas takimit i përket drejtësisë. Materiali i plot në faqen 6 të Gazetës Shqiptare. Po ashtu në faqen 6, Berisha takon Fisnik Qosjen, në 14 maj Kavaja u çlirua nga munizmi i dytë. Jemi me të tjerë tituj, vrasja e Arjan Gosës me plumë në kokë, autori u kthye nga Italia për të marrë hakun e vëllait, në faqen 10. Shoferët shqiptarë në gjendje të mirueshme, vetëm 10% e shkelësve të ritestuar morën provimin, në faqen 7. Ndërsa në faqet 20 dhe 23, pronat 3876 dosjet me pronarë që kompensohen, sa para merë se cili, këto ishin titujt nga Gazeta Shqiptare, ndërsa rikujtojmë të gjithë ata që janë duke na ndjekur, ju mund telefononi në çdo moment në regjin e Panorama Televizion për të lënë edhe numrin tuaj, më pas edhe ne mund të ritelefonojmë, apo mund telefononi edhe në çdo moment mund të jeni pjesë e programit Panorama e mëngjesit. Shkencëtarët thonë se paraja e blen lumturinë. Si mendoni ju, a ka kaq fuqi paraja për të bërë çdo gjë, për të blerë edhe lumturinë tonë, të përditshmen tonë, gjërat tona, jetën tonë? A mund të blejmë ne çdo gjë nëpërmjet parave? Është ky një studim i realizuar nga shkencëtar të ndryshëm, të cilët kanë bërë edhe një kampionim me njerëz të cilët kanë konstatuar se paraja mund të blejë lumturinë. Mbetet në gjykimin tuaj për dhënë opinionin tuaj në të dy numrat tanë telefonit, ndërsa ne do të vazhdojmë me Gazetën Panorama Sport me të tjerë tituj. Në Xhipi derbi ndikoi për Partizanit të mos dorëzohet në faqen 2. Gaboj nëse u mbasin besimin të titullit, Tirana mund të lër pikë. Gjykata fundos Juventusin, Milani futet në zonën e Champions në faqen 18 dhe në faqen 19. Alban Meha s'duhet të fshihemi më, kombëtarja të arri kualifikimin. Vazhdojmë me të tjerë tituj, dëmtime dhe pengesa, si Tirana po sfidon vuajtjet sezoni mes vështirësive, bardhë dhe blutja në luft, me gjithë shka për titullin dhe kupën. Në fashën trend, dërsa tituj të tjerë nga Gazeta Panorama Sport, ju i gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vënd për t'i blerë dhe për t'i lexuar më pas me të gjitha materialet, editorialet, lajmet ekskluzive që gjeni të përgatitura nga gjithë stafi i Panoramës për të lexuar dhe për të marrë më tepër informacion për vijimin e ditës, ndërsa ne nga Shtypi i Printuar do të shkojmë tek online me të tjerë tituj, do të ndalemi tani tek Radio Evropa e Lirë, ndërsa ju rikujtoj, ju mund të telefononi në çdo moment për pyetjen dhe temën e ditës.
Nën kryetarja serbe e Mitrovicës së Veriut për mbytjet nuk pyesin se kush je. Është ky një material që ju mund ta lexoni tek Radio Evropa e Lirë. Shba duhen masa ndaj Rusis lidhur me armët kimike. Borel, Serbis, lidhjet e ngushta me Rusin si janë në përputhje me rrugën drejt bashkimit e Europian. Partitë Bulgare arrin marveshje për formimin e qeveris. Vazhdojmë me të tjerë tituj, Recep Tayyip Erdoğan siguron mbështetjen e politikanit që doli i treti në zgjedhjet presidenciale, sot pritet të dalin edhe votat përsa i përket këti votimi me round të dytë që zhvilluar në Turqi. Forcat izraelite vrasin tre palestinez në bregun perëndimor. Ne jemi me Radio Evropa e Lirë, do të shojmë edhe të tjerë tituj. Ambasadori Gerb, bëni hapin e radës për në BE, ndryshoni kushtetutën, është ky një tjetër material, ndërsa ora shënon 7:41 minuta, vazhdojmë me një tjetër titull. Kryeqyteti suedez goditet nga sulmet ajrore dhe Ukraina të mos i përsërisë gabimet e Kosovës. Mbyllim këtë titull nga Radio Evropa e Lirë për të vazhduar me të tjera të përditshme dhe të përditësuara lajmet nga minuti në minutë. Jemi me Deutsche Welle, SBA do të dërgojë ndihma të tjera ushtarake në Ukrainë. Kështu hapet Deutsche Welle për këtë mëngjes, ndërsa ne vazhdojmë edhe me të tjerë tituj nga e përditshmja. Moldavia do të dalë nga gara shtrënguese e Rusisë. Ndërsa një tjetër lajm, Ukrainë kur nga puna thirresh në luftë dhe gjermanët të etur për pushime me gjithë inflacionin që janë duke përjetuar, por me buxhet të kontrolluar dhe ja ku dalim edhe tek tema e ditës, a mund të blej paraja lumturinë, një ndërto është edhe udhëtimet që njerëzit absolutisht i duan shumë, të gjithë ne i duam shumë për të çliruar, për të hequr gjithë ngarkesën që mund të kemi kaluar gjatë një viti intensiv. Ndërsa do të vazhdojmë me zërin e Amerikës me të tjerë tituj, SBA ende nuk ka marrëveshje për rritjen e tavanit të borxhit. Asambleja e NATO-s quan gjenocid krimet e Rusisë në Ukrainë. Rusia nuk lejon sërish zyrtarët konsullor amerikan të takohen me gazetarin Greshkovic. Pse disa amerikan jo të bardhë përkrajnë ekstremizmin e kraut të djathtë? Shky një tjetër material, ndërsa ne do të vazhdojmë edhe me të tjerë tituj, Beleri mbetet në burg, Dendias takon Gjatshkën në Bruxelles. Mirë, të ishin tituj nga zëri Amerikës, ndërsa ne do të vazhdojmë me të tjerë tituj nga RTK, Radio Televizioni Kombëtar i Kosovës, në speciale vazhdon dykimi, gjykimi ndaj Thaçit dhe të tjerëve. Për të gjithë ata që janë duke na ndjekur, ne jemi me Shtypin online. Borel, lidhjet e Serbisë me Rusinë nuk përputhen me aspiratat e Bashkimit Evropian. Këtë javë pritet të betohen kryetarët e rinj të komunave të Veriut, është ky një tjetër material. Fillojnë kërkimet për gjetjen e fëmijës 4 vjeçar, është një material nga RTK dhe sot moti kryesisht i vranët dhe me intervale të shkurtra dhe me diell. Këto ishin lajmet nga RTK gjatë 24 orëve të fundit, zhvillimet më të shpeshta në kohë reale, të cilat ne na informojnë dhe ne absolutisht e kemi edhe në fokusin ton të programit të mëngjesit për të sjellë dhe për të dhënë edhe lajmet e fundit. Ndërsa rikujtojmë të gjithë ata që janë duke na ndjekur, mund të telefononi në të dy numrat tanë telefonit përsa i përket temës së ditës. Ne do hedhim një vështrim edhe temperaturave në vendin ton për ditën e sotme. Pritet që të kemi temperatura të paqëndrueshme në të gjithë territorin e vendit, duket se ditët i ngjajnë tashmë njëra tjetrës, shi, vranësira dhe reshet pak të shiu, dje ka qënë një ditë në fakt me nisje me vranësira në mëngjes, më pas me zdita ka qënë e gjitha në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, në qendër të vendit ka pasur reshje shiu, ndërsa në veri në juglindje ka pasur edhe shtrëngata, kështu që do të shikojmë se si paraqiten temperaturat për ditën e sotme, për këtë të martë, megjithëse e themi që sot, që deri ditën e premte, do të jemi në ndikimin e kushteve atmosferike të njëjta, kështu që nuk pritet të kemi ndryshime. Megjithatë, do të shkojmë në Shkodër, temperatura minimale 15 gradë Celsius për sot dhe ajo maksimale 28, kemi rreshtje shiu në Shkodër, ndërsa në Lezhë temperatura minimale 16 gradë Celsius dhe ajo maksimale 26. Nëse shkojmë në Peshkopi, temperatura minimale 11 gradë Celsius dhe ajo maksimale 22. Në Kukës, temperatura minimale
12 gradë Celsius, dhe jo maksimale 25. Bajramcur 9, 20 gradë Celsius, Tiran 16, 25 gradë Celsius, në Durrës 15, 24 gradë Celsius, në Elbasan 15, 25 gradë Celsius, në Berat temperatura minimale 13 gradë Celsius, dhe jo maksimale 22. Në Gjirokastër, po ashtu temperatura minimale 13 gradë Celsius, dhe jo maksimale 22. Në Korçë, temperatura minimale 12 gradë Celsius, dhe jo maksimale 20. Në qytetin e Fierit, temperatura minimale 15 gradë Celsius, dhe jo maksimale 24. Në Vlorë, temperatura minimale 15 gradë Celsius, dhe jo maksimale 23. Në Sarandë, 15, 22 gradë Celsius. Ashtu si kurse e thamë, e gjithjava pritet të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të njëjta, për do të kemi reshëshiu gati në të gjithë teritorin e vendit. E përmendëm vetëm pak minuta më përpara në një lajm, në një opinion që ishte edhe tek gazeta shqiptare nga analisti politik Ben Andoni, që ju mund ta lexoni të mirë në statistikat e zgjedhjeve të dobët me njerëzit, por për të tjera gjykime dhe përsa i përket zgjedhjeve të 14 majit, ne pas pak analistin Ben Andoni e kemi në studio. Na ndihni, jemi shkurtimisht në reklama.